8 turist nga Hollanda humbën rrugën gjatë eksplorimit të majës së Murgës dhe njëri prej tyre u pickua nga një gjarpër pasi dhan sinjalin e alarmit këta të fundit, policia vendore ju erdhi në ndihmë. Sala operative e komisariatit të policisë së Pukës, me të sinjalizuar se grupi i turistëve kishte humbur rrugën gjatë eksplorimit të majës së Murgës dhe njëri prej tyre ishte pickuar nga gjarpri, së bashku me ekipin e zjarfikësve u nisën në drejtim të zonës për të lokalizuar dhe ndihmuar grupin e turistëve. Në ndihmë të tyre ka shkuar dhe grupi forcave kombëtare të sigurisë së njësisë së Shkodrës, së bashku me një ekip mjekësor. Ata i dhanë ndihmë turistit të lënduar nga pickimi i gjarprit, i cili pas marrjes së asistencës mjekësore ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë shërbimet e policisë kanë vjuar kërkimet për gjetjen e pjesës tjetër të grupit dhe pas 5 orësh kërkime, turistët u gjetën në gjendje të mirë shëndetësore dhe u shoqëruan në destinacionin ku ishin akomoduar. Turistët falenderuan punojësit e policisë dhe ekipin e mbrojtjes nga zjarri në Pukë për gatishmërinë dhe ndihmën e dhënë. Drejtoria vendore e policisë së Shkodrës mbetet e angazhuar maksimalisht për garantuar sigurinë e turistëve dhe të vizitorëve që zgjedhin vendin ton, thuhet në njoftimin për shtyp të shpërndar nga policia.